Jemi tek një pjesë tjetër gramatikore sot, tek few dhe little. E kemi përmendur si përkthim, pra a few ku përkthehet pak për të numërueshmet dhe a little pak për të panumërueshmet. Ajo çka do të sqarojmë sot, që nuk e kemi përmendur më parë, është se në moment, siç e shikoni, një herë është a few dhe një herë few pa nyjen e përpara. Një herë është a little me nyjen a dhe një herë little pa nyjen e përpara. Në momentin që kemi a few dhe a little me nyjen a, nuk kuptohet që vërtet kam pak, po më dalin, më bëjnë punë, më mjaftojnë. Në momentin që kemi few dhe little pa nyjen e përpara, përshtatja më mirë në shqip dhe që t'ju fiksohet se çfarë nuk kuptojnë është fare pak. Pra, pak për këthimi për a few dhe a little, fare pak për këthimin few dhe little. Pra, kur nuk e ka njën a, nuk kupton që kam shumë pak, nuk më dalin, nuk me eftojnë do të tjera. Pra, edhe njerë, a few, pak për të numërueshmet, few, fare pak për të numërueshmet, a little, pak për të panumërueshmet, little, fare pak për të panumërueshmet. Shpjegimi që sa po tham tani, shikojmë pak me disa raste, pra me fjali nga shqipja në anglisht. Kam ca libra, pra thelbish më dalin, nuk e se do themi gjithmonë, kam disa libra, pa më dalin mua këta, po kam ca libra, atere do përdojt me njën a, I have a few books. Kam fare pak libra, I have few books. Pra nuk mi me aftojnë. Ka fare pak libra këtu. Tani, nuk kemi më punë me have, sepse ka fare pak libra këtu, do thotë që nuk tregohet pronësia. There are few books in here. Pra, there are gendered dhe jo have. Tani, nuk më të themi I have few books, nuk më të themi come on, po gendered, ka. Fare pak, themi few, pa, përpara. Ndërsa kjo in që keni këtu është një pjesë informale, shumë e zakonshme në gjuhën e folur, në të dy anglishtet. Pa, si të jetë in, si pa in, është totalisht e një të gjë. Pa, there are a few books here, ose there are a few, më falni, there are a few books in here, there are a few books here, pa të in, pa është pa thuaj se një të gjë. Është thjesht pjesë informale, nuk në ndryshon kuptimi në fjali. Ka ca libra këtu? I have a few books, më falni, there are a few books in here, ka, pa gjendet, nuk të rëgohet pronsia, prap me there are. Pjesa in tha nuk dushon kuptimin, pra pak më sipër ishte ka fare pak libra, few pa a, sepse nuk mjaftojnë. Ndërsa më poshtë ka ca libra, a few me njën e përpara. Më jep edhe pak gjalp, can I have a little more butter, sepse nëse do t'ishte pa a, pra can I have little more butter, normalisht nuk është dhe përdore, po thelbi do ishte a mund të japësh fare, fare pak gjalp. Ka fare pak gjalp këtu, më duhet ma. There is little butter in here. Pra, pa njën e, të thot që shumë pak nuk me afton. I need some more. E kemi përmundur dhe njërë tjetër, some more më, prap. Ka pak gjalp, të më thënë delish ideja, there is a little butter. That'll be enough, do me aftoj kjo. Pra, mundoni të fiksoni më tepër, pra në cënë se të kanë gjithë paka shumë më të thjesht me përkëthimin në Shqip. Sepse, normalisht, gjithmonë është përkëthyër a few dhe few, njësoj të dyja pak. A little dhe little të dyja pak. Nuk është të njëta gjithë, në anglisht, kështu që nuk kapë se të përkëthet njëta gjithë në Shqip. A few, pak, few, fare pak. A little, pak, little, fare pak. Është mënyra më thjesht, për të fiksuar, për të bërë mirë dalimin kur ka e dhe kur nuk ka e. Pak, kur është me njën e përpara, fare pak, kur nuk e ka njën e përpara.